هي جنة وطاب نعيمها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. Allah në falenderoj nga I falë dhe ndihmë kërkoj dëshmoj se nuk e takon adhurim askujt me drejt përveç Allahut dhe se Muhamedi është robi I dërguar I Tij, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që I përcjellin me të mira deri ditën e Kiametit. Son themelin Allahut do të vazhdojmë të flasim rreth etikës islame, ku si etikë radhës për të cilën flas është etika e selamit. Selami në gjithë e dimi që është përshëndetje islame, përshëndetje e veçantë në mes muslimanëve. Si përshëndetje ekziston qysh harat. Nuk është diçka e cila ndërlidhet me një këmbë ose ndërlidhet me një gjuhë, po është thot një përshëndetje e cila ka qenë prej te Ademi alayhis salam. Prej te Ademi alayhis salam e deri sot edhe do të ekzistojë deri ditën e Kiametit me lejen e Allahut azza wa jalla. Ajo që është për me ta keq është problemi si një numër I muslimanëve çështjen e selamit e neglizhojnë, edhe nuk e kuptojnë rëndësinë, vlerën e selamit. Edhe pse Allah azza wa jalla ka udhëruar për më përshëndet me selam dhe ka fol për çështjen e selamit në Kur'an, dhe po ashtu pejgamberi Allahut azza wa jalla e ka cek rregullën, etikën që kanë të lidhet me çështjen e selamit. E besimtari kur e shef se në Kur'an është cek një gjë, dhe Allahu azza wa jalla ka urdhëruar për të, dhe pejgamberi Allahut azza wa jalla e ka cek etikën edhe rregullën e selamit, do thotë që kjo çështje pas ka rëndësi edhe pas ka pesh. Për me ditë më shumë e merr I shikon do thotë hadithet e pejgamberit Allahut. Ke për me pa se një prej veçorive të selamit është se selami afron zemrat, I largon urrëtiet. Edhe me këtë plotësohet imani. E besimtari I cili dëshiron që imani I tij të plotësohet, edhe të afrohet zemrat, edhe të largohet urrëtia nga zemra e tij, le të përshëndetet me selam. Kjo do të na bën me dije se çështja nuk qenë ka bash edhe lehtë, qenë ka do thotë diçka me rëndësi. Siç e theka Allah azza wa jalla në librin e tij ka fol për selamin, edhe e ka cek. Dhe Allah azza wa jalla ka urdhëruar për të, dhe thot Allah në një prej ajeteve: "Ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha." O ju besimtar, thot kur të hyni në shtëpitë e tjera, jo në shtëpitë tuaja, mos hyni pa mos kërku leje. Do thotë që besimtari kur hyn në shtëpinë e tjetrit, patjetër e ka për me kërku leje. Mos me hy pa leje. Patjetër duhet për me trokit nder, për me mo leje, për me hy deri atje. Dhe thot Allah azza wa jalla, edhe pa mos u përshëndet njëri me tjetrin. Me një jetë tjetër Allah thot: "Fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum", thot kur të hyni në shtëpi përshëndetni njëri tjetrin, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, thot me një përshëndetje të mirë të bukur nga Allah. Qëllimi është thot për selamin. Me një ajet tjetër Allah thot: "Wa idha huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha", thot ju kur të përshëndetni me përshëndetje, ose kur të përshëndeseni ndokush me respekt, thot ktheheni me një përshëndetje më të mirë ose njëjtën përshëndetje sikur se ai I cili juve ju ka përshëndet. Sunetin e pejgamberit Allahut për çështjen e selamit kanë ardhur shumë hadithe, ndërto është hadithi ku pejgamberi Allahut thot që Allahu pasi që e krijoi Ademin 60 para krah. Do thot që krijimi I Ademit ka qenë 60 para krah. Dhe thot pejgamberi Allahut pastaj ka thonë Ademit shko dhe përshëndeti me laçet, edhe dëgjoj se me çfarë do ta kthejnë ato. Ky ka qenë urdhi I Allahut për Ademin. Dhe urdhi I Allahut për Ademin ka qenë shko përshëndeti me laçet, dhe pasi ti përshëndetish, përshëndetja që ta kthejnë ty me lek do qetë përshëndetja e jote në tallmën edhe e bijve tu. Dhe shkon Ademi dhe ju thot melekve selamu aleikum, melekët ja kthejnë esselamu alejke wa rahmetullah, e ato I ashtuan edhe rahmetullah. E kjo na bën me dije që përshëndetja e selamit nuk është përshëndetje e re, është përshëndetje prej te Ademi alayhis salam. Për arsye se Ademi alayhis salam kur I përshëndeti me laçet I përshëndeti me selamu aleikum. Do njëri mund që thotë prej ku e diti Ademi se duhet të përshëndeten melek me selamu aleikum. Për arsye se ka qenë posa I krijum dhe nuk I ka ditë gjërat gjithë para se do thotë Allahu pastaj ja ka mësuar krejt gjërat. Thonë dietarët se ndoshta Allahu e ka frymzuar që të përshëndeten melek me selam, disa thonë Allahu e ka mësuar që ti përshëndete me laçet me selam, e disa thonë që kur I tha Allahu shko dhe I përshëndeti, qëllimi I përshëndetjes është me selam me laçet, prej këtu u bazu Ademi dhe I përshëndeti me laçet esselamu aleikum, e kthimi I përshëndetjes që ja dhan melekt, I than esselamu alejke wa rahmetullah,
kjo është përshëndetja e Ademit dhe bijve të tyre. Do thot me kohë, me gjithë ecën e kohës, Ademi alayhis salam, pejt Ademi dhe bijtë e tij janë përshëndet me selam aleikum, pavarësisht ligjeve dhe sheriateve që kanë ardhur ndërkohë. Ligjet kanë ndryshuar, mirë po përshëndetja nuk ka ndryshuar. Përshëndetja është e njëjtë. Do thotë që përshëndetja e selamit nuk është përshëndetje e cila ndërlidhet me një shoqëri, ose me një adet, ose me një kohë, edhe që ndryshon me ndryshimin e shoqërisë ose kohës. Jo, është diçka e cila është do thotë rregull, edukat, edhe kjo prej te Ademi e deri sot dhe do të vazhdojë do thotë më vonë. E ata që thonë që kjo është përshëndetje arabe gabojnë. Parasysh se kjo s'ka të bëjë lidhje me përshëndetje arabe dhe s'ka të bëjë do thotë me arabt. Parasysh se edhe arabt i kanë njëjtë përshëndetje sikur që ne në mëngjes me mbrëmë. Kjo është përshëndetje e besimtarëve dhe besimtarët duhet që të përshëndeten do thotë me ta. Pejgamberi Allah thotë la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Po s'keni për të hyrë në xhenet derisa nuk besoni. Do thotë që xheneti Allah nuk fitohet pa iman. Ai i cili mendon që fitohet xheneti Allah pa iman gabon. Parasysh se pa iman nuk ka xhenet. Ka iman ka xhenet, nuk ka iman s'ka xhenet. Dhe thotë pejgamberi Allah thotë wala tu'minu hatta tahabu, dhe s'keni për ta arrit kulmin e besimit derisa ju nuk duheni njëri me tjetrin. Do thotë që dashuria në mes muslimanëve qenka ajo e cila ta shton imanin dhe ta plotson imanin. Kurse urrëtia në mes muslimanëve qenka shenjë e cila aludon që ti imani jot është i mangët. Pavarësisht ti që pretendon se di shumë, pavarësisht që pretendon që ti ke iman shumë, urrëtia jote, armiqësia jote aludon që imani jot është i mangët. Dhe argumenti e ke këtë hadith. E nëse dëshiron që imani që ti përsosur, i plot, pa që të rdu dashuri. E dashuria shkaban, dashuria afron zemrët, edhe dashuria do thot, ta shton besimin. Kur shtot besimi, plotësohet imani. Kur plotësohet imani, hyn xhenetin e Allah. E thot pejgamberi Allah, thot, a dëshironi që u tregoj për diçka, e cila juve u ashton imanin, edhe u ashton dashurinë, i thamë poja Rasulullah, tha përhapne selamin e mesjush. Përhapne, shpërndane, mos u bëni koprac. Shpërndanin selamin. Nëse shpërndanin selamin, e përhapni selamin, i jepni njëri tjetrit selam me lenin Allah, do të shtohet dashuria. E do thotë që dhënia e selamit që ka shkak për të shtuar dashuria. Shtohet dashuria, shtohet imani. Shtohet imani, fitohet xheneti Allahu ta xhel. A shihni çfarë vlerë pas ka selami? Vlerë të madhe. Thot pejgamberi Allahu ta xhel se hakul muslimi ala al muslimi sit, thot se haku i muslimanit ndaj muslimanit janë 6, e i thanë cilat janë, i tha pejgamberi Allahu, pastaj filloi që të flasë dhe i tha se njëri prej tyre është ato që kur e takon muslimanin t'i jape selam. Kjo është shkurtimisht për sa i përket vlerës, edhe pse ka më shumë me vol, por shkurtimisht mos banojmë me lenin Allah, kalojmë te etika. Etika e selamit. Etika e porë selamit që do flasonte është se prej sunetit është dhënia e selamit, kurse vajib është kthimi i tij. Do thotë që për me përshëndet dikan me selam është sunet, kurse për me kthy selamin e ki vajib. Argument është hadithi që e cekat mërshëm pejgamberit Allah, ku thotë që haku i muslimanit ndaj muslimanit janë 6, një ndërto është dhënia e selamit. E do thotë që kështu ka vepruar pejgamberi Allah dhe kështu kanë vepruar sahabët dhe kanë vepruar ata që kanë ardhur pas. Kurse kthimi i selamit, nëse ndonjëri të përshëndet me selam, edhe thotë selam aleikum, e ke obligim, e ke detyrim për me kthi selamin. Parasysh se mos kthimi i selamit është mëkat. E detyrimi i kthimit të selamit është ku thot Allah, thot wa idha huyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha. Thot nëse ju përshëndeteni me një përshëndetje, gjë respekti, thot kthejani me të njëjtë ose me më të mirë. E do thot kjo është argument që selami qenë ka do thot vajib, edhe këtë e përmend Ibn Hazmi, Ibn Abdul Barr, Sheikh Taqiyuddin, edhe thonë që ka ixhma, ka unitet në mes muslimanëve që kthimi i selamit është vajib. Mirë, nëse kalon një besimtar, edhe kalon do thot rreth janë xhamat, a duhet e kanë obligim që gjithë ja kthejnë atij selamin? Shembull janë 5 veta, tash xhamat, që tash shikoj ne si jemi, edhe vjen njëri, edhe përshëndet me selam. A e kanë pa tjetër gjithë krejt me akthi ati selamin, ose mjafton njëri për me akthi. Edhe çështja tjetër nëse janë shumicë, janë 5-6 veta, edhe është njëri ult, ose është njëri e takoj rrugës. A e kanë pa tjetër krejt për me dhënë selam, apo do thot njëri prej tyre me dhënë selam? Çfarë mendon? Krejt. Nëse janë xhamat, është një numër shumicë, janë xhamat. Ti je vetë,
Nëse ti e jep atyre selam, do thotë ti fillon i pari me selam, atëherë nuk e kanë patjetër gjithë ata për me kthy selamin. E ka vetëm se njëri. Nëse njëri e kthen selamin, mjafton për qertë. Nëse gjithë e kthejnë selamin, është mirë. Nuk ka problem. Mirë, po mjafton bjet detyrshmëria nëse njëri prej tyre e kthen selamin. Nëse janë 5-6 veta ose është xhamat, më shumë se një, edhe takoj njëri prej tyre jep selamin, mjafton për qertë. Nëse gjithë e japin, nuk ka problem. Mirë, po do thot njëri prej tyre mjafton për me kthy ose për me dhënë selamin. Thot Alia radhiyallahu anhu, thot Alia thot se lejohet thot për xhamatin nëse kalojnë që njëri do thot prej tyre ta kthejë selamin ose t'jape selam njëri, edhe thot i lejohet atij i cili është ul, do thot nëse janë kallaballëk, njëri prej tyre ta kthejë selamin. Do thot mjafton njëri prej tyre për me dhënë selamin ose për me kthy do thot selamin. Etik tjetër është forma e selamit. Forma e selamit është formë që ne e përdorim mirë, po ajo më saktë do thotë që duhet me ditë besimtarë, është mirë me kuptu se forma e selamit është 3 lloj, 3 gradë. E ke një formë e cila është më e mangët, pastaj është më e plotë dhe forma më e plotë. Forma e parë është forma selamu aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh deri këtu ndalohet, nuk shtohet. Kjo është forma më e mirë. Assalamu aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja e Allahut qoftë mbi ty, edhe mëshira e Allahut edhe mbarësia e Allahut qoftë mbi ty. Kjo është kuptimi. Pra se selam aleikum do thotë paqja e Allahut qoftë mbi ty. E në këtë rast forma më e mirë që mundesh për të përshëndetur një besimtar është kjo: Assalamu aleikum rahmetullahi wa barakatuh. Forma më e vogël është Assalamu aleikum rahmetullah. Forma e tretë është më e mangët Assalamu aleikum. Tamam, kjo është formë tamam. Mirë, po do të krahasim me tjerat është më e mangët. Argument për këtë është se një njeri erdhi tek pejgamberi Allahut azza wa jall, pejgamberi ka qenë ulur. Edhe erdhi njëri i tha selam aleikum. Tha pejgamberi Allahut i ke fituar 10 mira, 10 shpërblime. Erdhi tjetri i tha selam aleikum wa rahmetullah. Ta i ke fituar 20 shpërblime. Erdhi tjetri i tha selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh, i ke fituar 30 shpërblime. E mirë, tash është parashot pyetja nëse ndonjëri të përshëndet, si mja kthyti. Nëse tomën e tash selam aleikum, a ban për me ta kthy aleikum selam rahmetullahi wa barakatuh ajo? A ban? Argument? Dush me ditën ti, kur thu se ban, biram argument. Ban të se këthejnë në diçka më të një. Qa ashtu është. Ajeti të thot, qëllimi i kthimit, nëse thot ndonjëri, Esselamu aleikum, ja kthen aleikum selam wa rahmetullah. Nëse thot Esselamu aleikum wa rahmetullah, ja kthen aleikum selam wa rahmetullahi wa barakatuh. E shton ka një formë, apo? Do thot Esselamu aleikum, mundesh për me kthy aleikum selam. Thot Esselamu aleikum, do për me kthy për më mirë, i thua Esselamu aleikum wa rahmetullah. Ta kthen Esselamu aleikum wa rahmetullah, ti i thua Esselamu aleikum ose aleikum selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Argument: wa idha huyitum bi tahiyatin, thot nëse përshëndetni me përshëndetje respekti, thot fa hayyu bi ahsana minha, thot ktheja me diçka më të mirë ose me të njëjtën përshëndetje të cilën ty ta ka kthy. Nëse thot Esselamu aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh, a lejohet për me shtu ma shumë apo jo? Me kthy ti tash aleikum selam wa rahmetullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu edhe me vazhdu. A ban ajo? Nuk ban. Edhe pse ka mos pajtim mes dietarëve, sidoqoftë do thotë e cekin dietarët edhe thonë që nuk shtohet më shumë se bereqeti. Do thotë Esselamu aleikum wa rahmetullahi wa barakatuhu dhe me këtë do thotë përfundon. Edhe kaq do thotë përfundon do thotë selami jot, edhe të njëjtin mendim thotë janë do thotë Ibn Abbas, Ibn Omeri ku thonë do thotë që përshëndetja përfundon do thotë te bekimi, te bereqeti edhe me do thotë përfundon do thotë nuk shon më tepër se berekatu. Etika e Allahut është urrehet me fillu me aleikum selam. Ka njerëz që fillojnë selamin vetëm me thonë selam aleikum thotë aleikum selam. Kjo padyshim vjen do thotë sa është gabim, edhe mosnjohja e gjuhës edhe mosnjohja e kuptimit të përshëndetjes. Për arsye se aleikum selam do thotë mbi ty qoftë paqja. Esenca është do thotë paqja qoftë mbi ty, selam aleikum. E kjo është gabim. Mirë, po te njerëzit ndodh. E njëjta ka ndodhur në kohën e pejgamberit Allahut azza wa jall, ku thuhet që ka ardhur tek pejgamberi Allahut azza wa jall një njeri, edhe i ka thonë aleikum selam. Mbi ty qoftë paqja. E i thot pejgamberi Allahut thotë mos thuaj ashtu, por thuaj assalamu aleik. Thuaj do thotë paqja Allahut qoftë mbi ty, e jo mbi ty qoftë paqja e Allahut.
E do thot, me një ditë tjetër thot pejgamberi Allah, thot mos thuaj alejke selam, sepse alejke selam është përshëndetja e të vdekurve. Kjo nuk ka të bëjë me një përshëndetje e cila është e veçantë për vdekurit. Mos ngatrohu çështja. Mos mendoni nuk është se kur shkon bi përshëndet vdekurit, përshëndetet me alejke selam. Jo, për arsye se në atë periudhë thot më herët ka qenë traditë e tyre që ata të përshëndesin fillimisht në poezitë e tyre e kanë përmend emrin para duas. Kjo ka qenë tradita e arabëve të asaj kohe. E pejgamberi Allahu do thotë, jo ka bë me dije se kështu nuk përshëndetet. Që edhe te i vdekuri kur shkon, thuhet assalamu alaikum ahl diyar min al mu'minin te vorrut. Kur shkon i jep selam. E fillimi i përshëndetjes do thotë me selamu alaikum. E njëjta përshëndetje është edhe për gjallët, do thotë edhe për vdekurit. E ti ke radhës është që pëlqet selami të përsëritet 3 herë. Nëse ka shumë njerëzit, ose nëse nuk dëgjohet mirë përshëndetja. Ka mundësi që nga njerëzit kur janë ma tepër nuk e dëgjojnë mirë selamin. E preferohet për me rrit 3 herë, për me përsërit 3 herë, jo ma shumë. Ose nëse nuk e dëgjon, ta merr menja se nuk e ka dëgjuar përsërit 3 herë. Se kështu ka vepruar do thot pejgamberi Allahut. Thot Enesi radhiyallahu anhu thot që pejgamberi Allahut thot kur folte me një fjalë përsëriste 3 herë. Kur shkonte me një popull edhe ju jepte selam i përshëndette 3 herë. E ndonjëri mund që thot pasi ka qenë kjo tradita e pejgamberit Allahut edhe na po veprojmë njëjtë. Tash selam aleikum, selam aleikum, selam aleikum. Me po ne nuk veprojmë kështu apo? Pra sy se nuk ka argument që kështu e kanë vepruar as pejgamberi Allahut pas sahabët. Thonë dietar, thot Imam Nevaviu thot se kjo është kur ka shumë shumicë. Edhe kjo do thot, si thot Ibn Haxheri thot, nuk shtohet më shumë se 3 herë. E përshëndet 1, 2, 3. Dhe kjo ka mundësi që ti ka ndodhur pejgamberit Allahut në raste të veçanta, kur ka pas shumë njerëz dhe s'ka pas mundësi ta dëgjojnë, i ka përshëndet ndoshta 1 herë, pastaj 2 herë, pastaj 3 herë derisa e kanë marrë selamin, ose do thot ka mundësi që i ka përshëndet dhe nuk e kanë dëgju, ose ja ka marrë menja që nuk dëgjojnë. Edhe ty nëse ta merr menja se nuk e kanë kuptuar selamin, ose nuk e kanë dëgjuar selamin, lejohet me përshëndet edhe 1 herë, edhe 2 herë, edhe 3 herë, më shumë se 3 herë nuk shton. Ndalesh do thot deri tek 3 herë, më shumë se 3 jo. Edhe do thot kjo është në raste të veçanta kur ka shumë, ose kur ta merr menja se dëgjuesi nuk e ka dëgjuar selamin tanë. Prej etikës selamit është që selami duhet që të ketë mezon, edhe njëjtë duhet që të kthimi. Patjetër për me thon selamin, kur ta thush duhet me shqiptu me gjojë. Edhe për me dëgju kthimin e tij është. Pra sy se ai ka borxh, ai ka detyrim. Nëse unë e them selamin dhe ti nuk e dëgjon selamin, ti nuk e ke për detyrë me kthy selamin. Pra sy se nuk e ke dëgju. Detyrshmëria bie mbi ty. E kur e dëgjon selamin patjetër e ke borxh për me kthy. E selami rritet fjalë ose shqiptohet fjalë e selamit dhe rritet zoni, aq sa e dëgjon ti dhe dëgjon ai tjetri që jep selamin, me qëllim që ta kthejë edhe ai ty selamin. E prandaj për udhëzimin pejgamberit Allahut ka qenë që selami kur qepet me zot do thot më lart, me qëllim që ta kthejë tjetrin selamin edhe kështu arrihet shpërblimi. S'ka mundësi mu arrit shpërblimi një ibadeti që duhet që shqiptohet me gojë nëse ti nuk e shqipton me gojë. Se ka njerëzit që thonë a bën veti me thonë, veti kujt na pjatua. Veti vetes si ato. Kjo vlen edhe për Kur'anin, kjo vlen edhe për namazin, kjo vlen edhe për vepra do thotë që duhet që shqiptohen edhe të fitosh shpërblimi me to. Patjetër duhet që tu do thotë me gojë. Thotë Ibnul Qayyim thotë se prej udhëzimit pejgamberit Allahut, thotë ka qenë e ka thonë selamin aq do thotë sa e dëgjon qetri që t'ia kthejë selamin atij. E patjetër ti kur e shqipton duhesh për me ditë se ai duhet qetri për me dëgju. Edhe esenca e përhapjes selamit është kjo. Se selami nuk ka mundësi që të përhapet pa zonë. Nëse synimi është të përhapet selami, atëherë patjetër duhet për me qenë ai me zonë. Pa zonë nuk ka mundësi për më përhap selami. E atëherë do thot e merr edhe thot selamin aq sa e dëgjon ti, e dëgjon qetri, edhe do thot ta kthan qetri. Nëse qetri nuk e dëgjon selamin tan, nuk e ka për detyrë ta kthejë selamin, edhe nuk ka mëkat edhe bie detyrshmëria që ta kthejë do thot selamin. Prej sunetit është selami kur qepet mjafton edhe atij që e njeh edhe atij që nuk e njeh. Ka në hadithin e pejgamberit Allahut azza wa jall, Abdullah ibn Amru thotë që e pyeti pejgamberin Allahut azza wa jall një njeri i tha cili Islam është më i miri. Tha pejgamberi Allahut azza wa jall tha të ushqesh fukaran, qapish ushqim. Edhe t'ja apish selamin atij që e njeh dhe atij që nuk e njeh. Do thotë qapish ushqim edhe ndërkohë ta përhapsh selamin. Gjithë.
Atë që e një dhe atë që nuk e një. Kjo vlen për musliman, jo për ju musliman. Qëllimi është e mesi i muslimanëve, ku janë musliman, llogaritën musliman atyre. Ja jep selamin çdo njeri që e njeh dhe që nuk e njeh. Parasysh për hapjen e selamit, afron zemrat edhe ban dua për vllavin tënd musliman që paqja e Allahut qoftë mbi të. Kjo është lutje, është dua. E kur ban dua për vllavin tënd musliman, shpresohet hajri, shpresohet mirësia. E në këtë rast do thotë nuk e ban selamin të veçantë për disa individ të veçantë, po selami vlen për gjithë edhe i uajep gjithëve. Atë që e njeh dhe atë që nuk e njeh. E prandaj thot pejgamberi Allahu thot se prej shenjave të kiametit thot është përshëndetja të jepet vetëm se atij që njihet, jo që nuk njihet. Do thot selami prej shenjave të kiametit, kur fillon që njerëzit ta japin selamin, vetëm se atij që e njohin dhe atij që nuk e njohin nuk ja japin, atëherë kjo është një prej shenjave të kiametit, e do thot që kjo është stimulim për besimtarin që përshëndeten në vazhdimsi me selam. Dhe thot me transmetim pejgamberi Allahut për shenjave të kiametit, është që ta përshëndetë thotë njeriu tjetrin dhe mos ta përshëndetë vetëm se për shkak njohjes së tij. Kjo është thot një prej shkaqeve që besimtari duhet ta përhapë selamin vazhdimsi. E nëse ndonjëri thot, unë e jap, mirë po tjetri nuk ma kthen. Ti fillimisht e para gjykon. Parasysh nuk e di që ata kthen. Çështja tjetër është se ti e ke prej sunetit është për me donë. A ta kthen, është problemi atina. Ai kur e merr selamin, ai ka bërsh për me ta kthy. E ndonjëri mund me thonë, po më vjen mu keq, mos të hija në gjuna. Ti s'ka nevojë për me ta keq. Parasysh se gjunën e merr ai vet. Nëse ai nuk e di ose e ka harru, ja rikujtoni thu me fjalë mirë, fjalë butë. I thuhet ta kam dhënë selamin, është vajzë për me kthy selamin. Edhe e kthen mëson. Ama kur ne paragjykojmë se shpesh ka ndodhur ne kur kemi shku dikon se kemi përshëndet me selam, kur të ka po me pamje islame, ti ashtu të ka dhënë selam. Të kalon pa fjalë. Do thotë që është mirë mi paraprit selamin prej teje. Edhe kjo ja zbut zemrën dhe shpresoj për atë i hajri inshallah me lenin Allahu të zotë. E di që tre selamit është që pëlqehet fillimisht për me dhënë selam ai i cili vjen. Do thotë ai i cili vjen preferohet pëlqehet për me dhënë selam. Do thot nëse jemi me një mezhlis ose jemi me një vend, ai i cili vjen preferohet ai i pari me fillu me selam. Jo ata që janë prezent me një vend. Preferohet, nuk ka detyrim. Do thot që nëse ata fillojnë nuk ka problem. Mirë po, në këtë rast e hub një të mirë. Kjo është do thot poenta. E preferohet për me dhënë selam ai i cili vjen. Argument për këtë është ata tre veta që erdhën tek pejgamberi Allahut dhe njëri përshëndeti me selam aleikum, tjetri me selam aleikum rahmetullah, tjetri me selam aleikum rahmetullahi wa barakatuh. Etike radhës është që prej sunetit është që ta përshëndetje ai i cili është i hipur atë person i cili është duke hec. Do thotë është një person i hipur në kerr ose është në sens është i hipur në kafsh, mjet transporti, përgjithësi. Edhe vjen përpara atij personi që është duke ecur. Preferohet ky i cili është i hipur ta përshëndetë atë i cili është duke ecur. Ai i cili është duke ecur preferohet me përshëndet atë personi i cili është ulur. Kurse ai i cili është pakic ose është një, preferohet me përshëndet shumicën, edhe i vogli preferohet me përshëndet madhin. Argument e Bureira thot që pejgamberi Allahut ka thënë që e përshëndet ai i cili është i hipur atë personi i cili është duke ec, i cili është në kom. Thot e përshëndet ai i cili është duke ecë në kom, atë i cili është duke ulur, edhe pakica e përshëndetin shumicën me transmetim tjetër, thot e përshëndet i vogli të madhin, ai i cili është duke ecë në kom, e përshëndet atë që është ulur, edhe e përshëndet pakica shumicën. Hikmeti urtësia e kësaj thonë dietar. Ai i cili është i hipur në kafshë ose është i hipur më lart. Pak është problem se nganjëherë mund ta ndjej veten e tij si me ndje madh. Sa i po disa kur hipin me një mjet transporti i cili është pak më i madh, i shef tjetër pak më poshtë. E kur i shef pak më poshtë, i hip pak veçën qef. E ka mundësi do thot ka pak me i veça xhefi edhe më shumë me ardh deri tek me një masia. E në këtë rast kur i jep ti atij selam, kjo aludon modestin tënde. E nxit vetëm për thjeshtësi, modesti. Do thotë që unë jam më lart se ti. Mirë po me selam do thotë ta bëj me dije se kështu do thotë është thjeshtësia, është modestia. E për më larguat me një mallsin, edhe për mos më pak veçan çif se ka i me një kerr pak xhip pak më i madh ose me një kafsh, e jep do thotë selam ai i cili është makinë më të lartë, atij që është duke ecë apo në kom. Ai i cili është duke ecë në kom thonë dietar, thotë i jepet atij që është ulur thotë në tokë, thotë kjo thotë ti përngjasoje thotë personit i cili hyn në shtëpi, edhe i përshëndet familjarët e shtëpisë që janë ulur kurse ai është në kom. Thotë kurse
ata që janë pak edhe i japin atyre shumë, thot për arsye se ata që janë shumë e kanë hak, për arsye se janë më shumë. E njëjta vlen edhe i vogli me të madhin, sepse i madhi ka hak që i vogli me i dhon selam edhe me përshëndet do thot i pari. E nëse ndodh çrregullim, nëse ndodh që njëri i jep i madhit voglit, i jep ai i cili është ulur atij i cili është në kom, ai i cili është duke ecë jep atij që është në mjetin e transportit. Alodin, a ban as ban? A ban as ban? Nëse ban, mirë, argument. Nëse s'ban, argument. A? A ban as ban? Nëse ndodh çrregullim, nëse unë jam i hipër në kerr, makinë, ose në kafsh, edhe ti vjen, unë e fillim me selam. Edhe pse prej sunetit është me fillua i pari, tjetri. Nëse tamam, unë jam, do thot, mirë po m'jep selam, do thot ai tjetri. A ban as ban? Nëse unë e përshëndes një fëmijë, a e thej rregullin, edhe a hyn gjuna, edhe a pranon selamin. Kjo është pointa. A ban? A ki gjuna? Nuk ka gjë, a urrehet? Nuk urrehet. Pse? Për arsye se jo çdo gjë e cila pëlqet, do thotë që njëkohësisht nëse nuk veprohet, urrehet. Këtë mëson. Jo çdo gjë e cila pëlqet, nëse nuk veprohet, kjo nuk do thotë që urrehet. Mirë po e lë një gjë e cila është më e mirë. E do thotë në këtë rast, nëse veprohet sipas sunetit, pëlqet mirë, ke mosh problem. Nëse nuk e vepron, atëherë nuk ke gjuna. Mirë pa e kenon një gjë e cila do thotë është më mirë dhe selami normalisht do thotë atëherë kthehet edhe do thotë detyrohet për me këtë. Mesela tjetër. Nëse janë dy në kom, edhe i takon njëri me tjetrin, ose janë dy ul, cili fillon me selam. Nëse janë dy në kom tash, dy në kom. Vin njëri prej, këndej njëri prej andej, edhe vin ato dy. Cili tash jep selam i pari. Edhe nëse janë dy ul, cili fillon me selam. Mirë. Tamam. Deri dikun është mirë. Shikoni, tamam më vogli. Mirë, se rregull është. Në çka kam rregullin, apo pakita shumicës i voglit modit. Nëse dy janë njëjtë edhe vinë në kom të ditë, hecin, preferohet do thotë ai i cili është më i vogël me dhon atij i cili është më i madh. Nëse janë njëjtë, barazon këtë njëjtë, atëherë cili fillon i pari me selam është më i miri prej atyre. Që është kanë hadithin e pejgamberit Allahut, wa khairuhum alladhi yabda bisalam. Më i miri nga ata dy është ai i cili fillon me selam. Kjo vlen do thotë nëse janë mocanik, nëse janë njëjtë dhe janë do thotë përputhen në cilësi të njëjta. Ai i cili i pari fillon me selam është më i miri. Mirë po nëse dallon njëri prej tjetrit, atëherë preferohet do thotë që më i dhon do thotë selam ai i cili është më i vogël, ose nëse janë pak më i dhon do thotë shumicës. E nëse janë dy do thotë njëjtë ul, edhe njëjta vlen do thotë edhe për ato dy që janë ul. Nëse janë dy veta persona duke hec, edhe tash ndërmjet tyre është diçka, pengesë. Hecin dy, edhe kur hecin dy, tash është ngushtë me një vend. Edhe çka më bota është duhet pa tjetër më nda. Vjen shembull një tek pemë ose vjen një mur. Edhe kur vin kështu ndahen prap takohen. A duhet për me dhënë selam? Fillim janë taku, i kanë dhënë selam njëri tjetrit. Janë përshëndet me selam. Tash ecin edhe ju ka dalë përpara një pengesë. Edhe kur del një pengesë, do thotë ata largohen edhe pastaj prap bashkohen. Kur bashkohen, a preferohet me dhënë selam? Ligjërohet për me dhënë selam, është e ligjshme me dhënë selam. Argumenti është një hadith i Abu Hurairës që Albani thotë se është edhe mevkuf edhe hadith merfu. Hadith mevkuf do thotë që zinxhiri i hadithit mbaron tek Abu Huraira. Do thotë që është fjalë e sahabis. Kurse merfu është hadithi i cili mbaron zinxhiri tek pejgamberi Allahut azza wa jall. Edhe ashtu ka. Do thotë ku thotë Abu Huraira, thotë që nëse takon vllai musliman edhe jep selam, thotë edhe nëse hecin pastaj ndorhyjnë në mes tyre ose del në mes tyre një pemë ose një mur ose një gur, edhe pastaj prapë takon, thotë le të jep selam prap atij. E do thotë që nëse e ban ashtu nuk ka problem. Pavarësisht qëllon një pemë, 2, 3, 4, 5, nuk ka problem. I jep selam do thotë njëri tjetrit. Etika e radhës është selami për sa i përket gruas së huaj. Grua do thotë që nuk e ke mahrem. A lejohet për me i dhon apo jo? Do thotë një grua mahrem që nëse do thotë mahremit i jep selam. Ditë mahrem është do thotë ai personi i cili nuk lejohet martesa me të. Me ato gratë që lejohet martesa me të, a lejohet për me i dhënë selam apo jo? Ka mospajtim mes dietarëve, disa thonë që po, disa thonë që jo. Ata që thonë që po, thonë nëse është i sigurt nga fitnja.
Disa thonë që trejave jo, plakave ban. Për arsye se kjo është më e sigurt për fitnen. E në këtë rast, edhe thotë edhe Ibnul Qayyim e cek edhe fol, do thotë që kjo është ndoshta më saktë më e drejta. Do thotë që ato që janë plaka i lejohet për me dhënë selam. Për arsye se plak mirë po plak e cekin do thotë me kusht që mos bëj fitne. Se në morë thash edhe nga mosha se ka grua e cila është e vjetër, mirë po ka mundësi duke mi bë fitne. E në këtë rast do thotë nëse takon do thotë nuk i bë selam. Nëse është e re që bën fitne ose në përgjithësi nëse është e re nuk i bë. Nëse është e vjetër do thotë jepet. Kjo është do thotë mos pajtim mes dietarëve, pavarësisht se ka do thotë thellot më thellë kjo çështje, te çështja do thotë e punës ose te çështja do thotë e gjërave tjera që ndërlidhen, po sidoqoftë besimtari e shef edhe vet. Nëse ka mundësi i bën fitne, atëherë nuk jep selam. Edhe në esencë është kjo më e mirë. Treve mos mi dhon, kurse plakave do thotë siç e ka thënë Ibn Qayyim, do thotë edhe mahremave, do thotë ju jepe, do thotë selam. Edhe ju kthehet normalisht do thotë selami. Pa etike rrodhës është do thotë që pëlqet selami për me dhon fëmijëve. Fëmijët kur i shef rrugës e shef një fëmijë, a ban me dhon selam? E nëse nuk ta kthen? A? Pse? Urdo? Tamam, mirë është. Do thotë, kur e shef fëmijën, preferohet me dhon selam. Pejgamberi Allahu Azza wa Jall, siç e thë Kenesi, do thotë që kur ka hes pejgamberi Allahut, kur ka hes pejgamberi Allahut, ka kalu te fëmijët dhe ju ka dhënë selam. Edhe nëse jep fëmijë selam, nëse nuk ta kthen, ai nuk e ka borxh për arsye se nuk ka detyrum. Edhe nuk ka gjuna. E nëse ta kthen fëmia, nëse qef fëmia ty selam, a e ke borxh për mja kthi? Fëmia thot selam aleikum. A e ke borxh për mja kthi? E ke borxh për mja kthi, sa i ka dhënë selam. E do thot pëlqej ti më dhon selam për më mësu fëmijët me selam. Edhe më afru më aprofitu zemrat edhe më afru zemrat atyre. E kur i pe do thot selam i fëmijës, fëmia nëse nuk ta kthen nuk ka as problem. Nëse fëmia qep selam e ke borxh për me marrë dhe për me kthy do thot selamin, edhe kjo është mendimi i xhumhurit ose shumicës dietarëve. Etike rradhës është do thot që selami i jepet në atë vend ku ka zgjuar me një vend ku ka edhe duke fjet. Do thot te na kur na dukush duke flet edhe është një oni çut edhe kur hitet dera thua selam aleikum këtë çosh. Vërtet shumë. Thot hani thot selam do të çumë thot këtë. E pejgamberi Allahut siç e thek Mikdad ibn al-Aswad me një hadith ku thotë se do thotë e kanë marrë, e kanë miell kafshën edhe kanë pos qumsh. Edhe kanë marrë secili kapi nasibin e vet, pjesën e vet. Edhe ja kanë do pejgamberit Allahut. Kur ka ardhur pejgamberi Allahut më vonë, thot ka ardhur pejgamberi Allahut as përshëndet me përshëndetje që nuk i ka penguar atij që ka flet, edhe e ka dëgju ai i cili ka qenë i zgjuar. Do thot përshëndetje mesatare. Përshëndetje e cila do thot nuk e ka zgju. Ai i cili ka qenë fjet, edhe nuk i ka pengu atij ose e ka dëgju ai i cili ka qenë do thot i zgjut. E do thot kur të hysh brenda, nëse dukush ato flet, edhe çetë ja zgjut i jep selam. Mirë po jo me rrit zoni do thot çat shumë që e zgjon ata, jo. E përshëndet me përshëndetje do thot mesatare, përshëndetje sa që e dëgjon ai që ta kthe selamin, edhe mos ta zgjojë do thot atë i cili është duke fjet. Halejot i thorëve të librit ose të pafeve për më dhënë selam ose me fillu me selam. Pejgamberi Allah thot mos ju jepni të parëve i thorëve të librit selam që fut vetë këto shtrëfe. Do thot mos ju paraprije selami juve atyre. Do thot që të pafeve nuk fillohet, nuk ju jepet selam atyre. Nuk paraprije do thot ti i pari më shku mi dhon selam atij. Prandaj do thot ndonjëri mund që thot po si ta përshëndetje ata. Përshëndet mirë mëngjesi, mirë mbrëma, mirë se vjen, pavarësisht me përshëndetjet që janë qera jashtë përshëndetjes së selamit. E nëse ai thot qep selam, atëherë duhet për me kthy wa aleikum edhe mbi ju. Parasysh se nganjëherë mund që të bëjnë mashtrojnë me fjalë. Edhe ta ndryshojnë do të sikur se esamu aleik. Esamu aleik është vdekja qoftë mbi ty. E me selam aleikum është shumë afër. Ndonjëri i cili nuk e dëgjon mirë ka mundësi për me u ngatru me ja kthy wa aleikum selam. E në këtë rast do thotë Enes radhiyallahu thotë që pejgamberi Allahu thotë që nëse ndonjëri prej jush, prej tharëve të librit ju përshëndet, kthejani atij wa aleikum.
E nëse e dëgjoni mirë, duke thënë ai Esselamu alaikum, a preferohet për m'ia kthy ti aleikum selam ajo? Shembull është i bafe. Edhe ta kthen ta jap selamin tamam. Assalamu alaikum rahmetullah. Tash ja për m'ia kthy aleikum selam, apo duhet për m'ia kthy vetëm se wa aleikum. Aleikum tamam. Se ka dhe mendim që thonë disa prej doktorëve thonë do thotë nëse e dëgjon mirë, edhe e shef se mirë ta ka kthy, ta jap selamin tamam, do thotë ja kthen atij selamin njëjtë sikur se ai që ta ka kthy. Wa aleikum selam rahmetullah. Mirë, po do thotë një numër i madh dietarëve thonë që kjo vlen më mirë, kjo është më saktë. Allah dhe masmiti që do thotë i kthehet ashtu siç i ka thënë pejgamberi Allahut wa aleikum. Nëse jam në një mezhlis musliman edhe tjerë, a jepet në atë mezhlis selam? Shembull e kemi një vend është një musliman, edhe i ke 10 tjerë. Ti kalon, a jepet selam në atë mezhlis apo jo? A jepet selam? A jepet selam? A jepet selam? Pse? Tamam, çfarë? Do thotë nëse me një mezhlis ka musliman edhe jo musliman, i jepet selami me nijet për muslimonin. Se ka pasur rast kur pejgamberi Allahu ta zgjidh ka kaluar edhe aty ka qenë Abdullah ibn Ubay ibn Selul, koka e bokritëve, ka pasur edhe tjerë dhujtar, mirë po ka qenë Abdullah ibn Rawaha dhe pejgamberi Allahut i ka përshëndet me selam. Dhe përshëndetja e pejgamberit Allahut ka qenë për muslimanët. E nëse me një mezhlis i shef se janë të përzim, atëherë do thot e fillon selamin, do thot edhe e jep, edhe kjo do thot lejohet. Edhe Imam Mahmedin kur e kanë pyet, i kanë thonë që ne do thot bashkëpunojmë me tartë e librit në atë aspekt, do thot kanë pas tregtia, kanë pas lloje ndryshme, thot edhe shkojmë te shtëpitë e tyre, edhe ka mundësi që me pas musliman aty. Thot aty përshëndesim ata, e i thot Ahmed ibn Hanbali po, mirë po selamin e ban nijet për musliman. E njëjta thot edhe Imam Nevawi, thot nëse kalon ndonjëri prej jush pranë një xhamati i cili është i përzim, thot atëherë thot i jep prej sunetit është mi përshëndet ata dhe me i shënu muslimant me selam. Nëse janë ata bashk, musliman jo musliman, a preferohet për me thonë Esselamu ala man ittaba al-huda, selami paqja e Allahut qoftë mbi atë i cili e pason udhëzimin, apo jepet selam aleikum rahmetullah. Janë do thotë musliman edhe jo musliman. Tash përshëndetjen si e bën? E bën selam aleikum apo e bën selamu ala man ittaba al-huda? Do thonë paqja e Allahut qoftë mbi atë, se paqja qoftë mbi atë person i cili e pason udhëzimin, para syve se atë ka musliman jo musliman. E do thot që ju themini, thot nëse janë thot ata ashtu, thot atëherë do thot e përshëndet, do thot me selam, për arsye se kjo do thot është e cila dihet tek muslimant. Etike e radhës është a lejohet selami me isharet. Selami me isharet. A lejohet selami me isharet. Selam me isharet çka do të thonë? Selam me isharet do të thonë me kokë, apo kështu. Përshëndet, ai mirë është me krye. Ose me dorë, po. Në sens, përshëndetja me isharet ndalohet, për arsye se është do thotë veprim i tharëve të librit, edhe do thotë ne ndalojmë që t'i shëmbëllojmë për ngjashojmë aty. Mirë po lejohet në raste të veçanta, që isharetit përdoret në vend të selamit, ose përdoret do të bashkarisht. Kjo vlen do thot të ata persona kur gjendet nëse është duke fal e shohim më vonë, ose do thot të shurb me mec edhe nuk ka mundësi për me dëgju ose për me pas mundësi për me kthy do thot selamin. E në kësi raste të veçanta lejohet përshëndetja e selamit që të bëhet do thot me isharet ose të kthehet me isharet. Mirë po esenca është që selami jepet me fjalë, edhe shqiptohet me gjuhë, edhe thuhet selam aleikum rahmetullah. Etike radhës është do thot që lejohet për me i dhënë selam personit i cili është duke fal, namazfalësit. Personi i cili është duke fal, është namazfalës, edhe i jep selam. Hym brenda e shef është duke fal, edhe i thuhet selam aleikum. Është duke fal. Edhe kur hym brenda i thuhet selam aleikum. A lejohet kjo? Lejohet. Argument që pejgamberi Allahut
Siç e thek Xhabiri thotë më ka dërgu për një nevojë, thotë edhe kur jam kthy ka qenë duke u fal, edhe ja kam dhënë selamin dhe pejgamberi Allahut ja ka kthy selamin. E si kthehet selami, do thotë që lejohet selami, dhënia e selamit kur është personi duke u fal, edhe lejohet kthimi i selamit duke u fal. E si kthehet selami duke u fal? Si kthehet? Me isharet. Nuk kthehet me aleikum selam, po kthehet me isharet. E do thot, nëse të përshëndet ndokush, edhe je duke u fal, i ja kthen selamin me isharet. E si është forma e isharetit namaz? Ka ndodhur disa transmetime. Njëri transmetim është me gisht, njëri transmetim është me dorë. E do thot që në varet forma se si e kthen do thot selamin. Mirë po sidoqoftë, nëse ndonjëri vjen, edhe të jep selam, ose e ban me gisht, ose e ban me dorë, e ban do thot me një formë, e ban qatë formë, që e përshëndet edhe shef do thot që ja ke kthy selamin atij. Kjo është do thot kthimi i selamit atij. Me gisht ose do thot me dorë. Prej etikës është që lejohet për me i dhënë selam atij që lexon Kur'an, edhe ka bërshme me ta kthy. Je duke lexuar Kur'an. Edhe kur lexon Kur'an, unë e qap selam, më thot mos më jep selam. Për arsye se jam duke lexuar Kur'an. Ai ka gabim. Për arsye se lejohet për me i dhënë selam atij personi që është duke lexuar Kur'an. Edhe e ka për detyrim që me braktis leximin e Kur'anit çat moment edhe me ta kthy selamin ti. Pavarësisht është duke lexuar hifz apo është duke lexuar pavarësisht se çka. E ka pasjetër obligim, e ka për me ta kthy. Thot Komisioni i Përgjithshëm i Fetvave të Arabisë Saudite, thot kur e kanë mbyt, i kanë thonë që lejohet personi për me i dhënë selam atij personi që është duke lexuar Kur'an, edhe e ka pasjetër për me e kthy. Për arsye se nuk ka argument sheriat i cili e ndalon një gjë të tillë, edhe në përgjithësi do thot në esencë argumentohet se lejohet, është e ligjëruar përderisa nuk ka argument që vjen me të kundërtën e saj që e ndalon një gjë të tillë. Etika e radhës është që pëlqehet ose urrehet në esencë selami për me dhënë atij personi që është duke e kryer nevojën. Ka mundësi personi nëse është duke e kryer nevojën edhe ka lënë dukush edhe jep selam. Ka ndodhur tek në kohën e pejgamberit Allahut azza xhel, siç e thek Ibn Omeri thotë që pejgamberi Allahut ka qenë duke e kryer nevojën edhe ka kaluar një njeri, i ka dhënë selam, pejgamberi Allahut nuk ja ka kthy selamin. Ja ka kthy kur më vonë. Nëse një person e sheh se është duke urinu, mos i jep. Urret për arsye se është duke e kryer nevojën. Më vonë, nëse e kryen mund të shpëton selam, po nëse ndodh që i jep selam personi i cili është duke e kryer nevojën, pasi ta kryej nevojën e tij, atëherë do thotë ja kthen selamin atij. Ashtu ka vepruar pejgamberi Allahut azza xhel, ku pasi që e kryti namazin edhe mori abdes, ja ktheu do thotë selamin. Etika e radhës është që pëlqehet selami gjatë hyrjes në shtëpi. Gjatë hyrjes në shtëpi, kur i besimtari në shtëpi, normalisht që preferohet pëlqehet për me dhënë, se kam se presunita është për me dhënë selam. Mirë po, nganjëherë në shtëpi himi edhe dalmi. Për shtëpi se e neglizhojmë selamin. Mirë po, preferohet për me dhënë selam familjarëve çdo kur hyn dhe kur del. Nëse ka mundësi, normalisht kjo është më mirë, edhe nuk ka do thot asnjë lloj dëmi. Mirë po, thot Abdullah ibn Omer thot nëse thot hyn në një shtëpi, ku del nuk banon askush, i vet. Kjo hita shtëpi nuk është askush, vështirë. Thot thuhet assalamu alejna wa ala ibadillahi salihin. Thot paqja e Allahut qoftë mbi ne dhe mbi robërit e Allahut të drejtë. Kjo është forma që pëlqej që thuhet assalamu alaikum, assalamu alejna wa ala ibadillahi salihin. E do thot preferohet për me dhënë edhe kur të hihet do thot vet. Pavarësisht është familja apo jo. Kur është familja, i do thot normalisht, edhe do thot kjo është shenjë e mirë, edhe është do thot një prej veprave që edhe fiton është problem, mirë po do thot edhe ka mirësi. Etika e radhës është që pëlqehet për me kthy ose nëse ndukush çon selam, selami kthehet. Edhe selami i kthehet preferohet për me kthy atij personi i cili ta ka dërgu amanetin ose selam. Vjen ndonjëri thot të ka thënë selam filani. Si ja kthen ti? Wa alejke wa alejhi selam. Do thot ka ardhur hadithin e pejgamberit Allahut azza xhel që një njeri ka ardhur te pejgamberi Allahut edhe i ka thonë që baba im po të çon selam. E i ka thonë pejgamberi alejke wa ala abike selam. Selam do t'ja ka thonë edhe atij që e ka pru barcit selamit, edhe atij që e ka dërgu selamin. Kur Aisha si thot pejgamberi Allahut azza xhel, thot se Xhibrili po të ban selam, po të çon selam. Thot wa alayhi salam wa rahmatullah. Thot selami thot qoftë mbi te edhe mëshira Allahut. Nuk e ka përfshi pejgamberi Allahut. Kur i thot pejgamberi Allahut Hatixhës, thot se Xhibrili po të ban selam, i thot inna Allahu wa salam.
Allahu është selam, për emrave të Allahut është selam. Wa minhu selam, dhe prej Allahut është paqja selami, thot wa alejke wa ala Gjibril selam, edhe mbi ty dhe mbi Gjibrilin qof selami. Prandaj thënë dietarët, nëse ndonjëri çon selam, i ja kthen selamin atij që ta ka thu, e kurse për sa i përket atij që ta ka dërgu ty, që ta ka sjell selamin, preferohet për mi dhënë edhe atij selam, i thu selam. E nëse ndonjëri thot ka thu selam filoni, thuj alejke wa alejhi selam, ose do thot i bjen gjuhë shqipe, mbi ty ose edhe për ty qoftë selami, edhe për atë që ma ka dërgu selami qoftë mbi te. E do thot që ja kthen selamin edhe ati, po preferohet edhe ati që ta ka dërgu. A jepet përparësi përshëndetjes xhamis, apo jepet përparësi atyre që gjenden në xhami me selam? Kujt preferohet ose kush preferohet që i pari me u përshëndet? A xhamia apo xhamoti? A xhamia xhamoti? Kur në xhami, edhe i shef njerëzit të net, çka bën fillim? Përshëndet. E para çka duhet, çka pëlqet me vepruash me dhon përparësi xhamis shtëpisë Allahut, para rëbërve të Allahut. Kjo pëlqet, jo ç'është detyrim. Nëse hin xhami edhe shef xhamat, i fal dy rekate, masi i fal dy rekate, atëherë i jep selam xhamatit çka është mrena. Kjo është prej sunetit, i jepet përparësi do thot atyre. E mirë, nëse janë ditën e xumës, imami të e mojtë hutbën, edhe vjen ma vonë, imami është të e mojtë hutbën, vjen edhe jep selam, a duhet për mja këthi selamin apo jo? Nëse nuk bën për me dhonë selam, nëse imami është duke mbojtë hutbën, xhamati ngojnë, se kur është imami në mimber nuk folët, në shpesh po e cekmi, po na po i shohim se ju po folni. Kjo është përmetar kesh për arsye që ju të mirat e xumës. Telefonat, harroni, muhabetet harroni, xhumon, ulo dhe ngo, lëvizjet e shpeshta tepërta, bani sabër. Për me thonë për futbol me netën një sa të gjysë rrek shirë pas një problem, hiç s'livrit, hiç që i dek më konë. Ama kur është në pyetje së mbërri, jo që së mbërri, është problem të ti, të nefsi jotë. Nuk është problemi të ligjërata ose të kozgjatja ligjëratës. Është problemi të ti, të nefsi jotë, të epshi jotë. Këtu është problemi. E do thotë që ditën e xumës mos ju të mirat. Nëse imami ka mbi mber, me laqet mo i mshelin tefterët, i mshelin fletorët, edhe mo ndalët shkrimi, edhe ullën e dëgjojnë hutbën. Nëse vjen ti, imami duke mbojt hutbën, mos fillon me selam, po eja i fali dy reqate dhe ullu. Masit kryet hutbja, mu t'i shmella selam. E nëse ndonjëri vjen, edhe jep selam, a i kthehet selami apo jo? Nëse ndonjëri ka një tash, edhe jep selam duke mbojt hutbën, a e ka për detyrë xhamati për mja kthi atij selamin apo jo? A lejohet, po vjen xhumon, po vjen njëri këtu na përshëndet me selam. Ju jeni këtu, mirë ade, ju jeni këtu, a i thot selam aleikum, a ban mja kthi aleikum selam apo jo? Pse? Tamam, thot komisioni i përreshëm i fetfave, thot nuk lejohet, pa personi i cili ka hyrë dhe imami është duke mbojt hutbën ditën e xumës. Thot nëse e dëgjon hutbën, do ka fillu imami me hutbën, nuk lejohet për me fillu me selam. Nëse lejohet, nëse e thot personi, nuk i lejohet atyre që janë brenda t'i ja kthejnë selamin, nuk i lejohet për me kthy selamin, lejohet me ja kthy selamin vetëm si me isharet. Nëse e jep selamin ja ktheni me isharet. Jo do thot me gojë, nuk lejohet për me kthy selamin me gojë. E mirë, nëse ndonjëri vjen edhe ungjet përpara teje, ngat, edhe të jep dorën, thot selam aleikum ditën e xumës. Çka më bëhet tash me ta? Nëse vjen edhe ta jep ullët afër teje, edhe thot selam aleikum me dorë, ndodh kjo shpesh më ndodh, thot selam aleikum, thonë komisioni i përreshëm thonë, nëse vjen një person i tillë, edhe ta jep dorën, thonë ja jep dorën mirë, po nuk fol. E ja kthen selamin jo, ja kthen selamin kur midis dy hutbeve. Nëse ka qenë pjesa e parë e hutbës, nëse ka në fillim ose zakonisht do vllazin që vinë më vonë. Apo se ti të në xhumë këta ajetet edhe hadithet kanë për më marrët, ato vinë më vonë. E do thot kur vinë më vonë, edhe të ullet, edhe të jap dorën, thot selam aleikum.
mujtësh me adhon dorën, nuk fol hiç. Ja kthen selamin kur, ja kthen selamin do thot mes dy hutbeve, nëse ka qenë pjesën e parë. Nëse vjen pjesën e dytë, masi të përfundohet hutbja, i ja kthen do thot selamin. Qartë, është për ditën e xumës qartë. Është qartë për ditën e xumës. Etike radhës preferohet selami para kelamit. Selami para të folmës. Kur e takon dikan, ai mirë si po shkon selam aleikum. Jo, kur ta shif selam aleikum tani ai mirë. Preferohet fillimisht me fillu me selam para se me fillu do thot me të folur. A lejohet me dhon gjunaqarve, edhe mëkatarve, edhe i thorëve të risive selam, kjo është temë e gjatë. Është temë e gjatë, sidoqoftë dietar thonë shkurt. Nëse është gjunaqar, i jepet selam, edhe selami kthehet. Parasysh është musliman. Në këtë jemi mëkatar. Mirë po nëse një person është i njohur me mëkatet e tij, është njëri kriminal, është njëri i njohur për gjunat mëkatet e tij, shihet tek ai do thot dobia, edhe domi. Nëse prej dobisë është për me braktis me distancu, mos me dhon selam, edhe është më hajrit, edhe kjo i ndihmon ti laj krimat e tij, atëherë nuk i jep selam, distanco prej tij. Nëse mosdhënia e selamit e shkatron më keq, atëherë i jep selam edhe mundohet për me afruar person. Kjo vlen e njëjtë edhe për idhart e risive, edhe pse fillimisht risit ndan dy grupe, disa që nxjerrin nga Islami, atyre nuk jepet pasi se nuk vëllëritet musliman, kurse grupi i dytë ata që janë sozat Islamit edhe i bëjnë risit, shikohet. Nëse do thot ka maslahat në dhënien e tyre selam ose në distancimin e tyre në esencë, distancohet, nëse jo do të jepet selam. Argument për këtë është hadithi i Ka'b ibn Ubay rasti i tij me pejgamberin Allahut dhe me shokët e tij ku pejgamberi Allahut e braktisi për 50 ditë. Kjo është formë braktisje edukimi, jo ndëshkimi. Do thot shikohet maslahati i edukimit e jo personi që distancohet edhe pastaj trefuzohet edhe çohet edhe në shmot. Edhe fundit etika e fundit është prej sunetit, ashtu siç fillohet me selam, para se të largohet nga selami, të përshëndetemi me selam. Do thot kur hy, përshëndet me selam. Kur çohesh nga mexhlisi, njëri do thot e përshëndet me selam, ashtu siç ka e Borela, ku thot që nëse ndonjëri prej jush e përfundon mexhlisin, atëherë le të përshëndet me selam, nëse dëshiron që të ngritet, let i përshëndetje me selam, sepse e para nuk është më meritore se sa ajo e fundit. Do thot edhe kur vjen përshëndetje me selam, mirë po edhe kur ngritesh do thot me selam. Kjo është shkurtimisht për sa i përket etikës selamit, e po edhe vetë se ka shumë rregulla, besimtari është mirë për me ditë me mësu, për me arrit ajo e cila është më e mira. Selami është vepra e cila të ofron tek Allahu Azza wa Jall. Nuk është përshëndetje e thjeshtë siç e thekë në fillim, është përshëndetje e cila ka qenë, ashtu do të mbetet me lenin Allahut, nuk është përshëndetje që ndryshohet me ndryshimin e shoqërisë, ndryshimin e kohës, ndryshimin e vendit, po është një përshëndetje e cila vazhdon që të jetë është edukat, është rregull, urdhë prej Allahut, edhe rregulla që i ka përcaktuar vetë pejgamberi i Allahut Azza wa Jall, me lenin Allahut dhe me dijen e Allahut normalisht, me frymëzimin prej anës së Allahut Azza wa Jall, me shpallën prej Allahut Azza wa Jall. E lutem Allahun Azza wa Jall që Allahu na vëdëson dhe lutem Allahun që na bën prej atyre që e përshëndesin me gjithë me selam, edhe lutem Allahun ashtu siç përshëndetemi këtë dunjë, edhe në ahiret tek Allahu Azza wa Jall në xhenet, Allahu përshëndetemi edhe takimi jon tjetër. Që qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.